Minus. Apo? Ashtë të konë minus, a konë plus? Jom të mëndu më bo këngëtar, Ogen. Jam lodhë, gjitha ditë kuzhinë, gjitha ditë fitness. Ski faj. Alët këngëtarë për marim parë, më rogë. A nuk hajnë buka ta? A, nëzire mirë. A dhe pëse nëzire mirë, se? Si gjithmonë, në emisione tjera, kom thonë gen, që besoj që edhe i këndjek tjertë, krejt, në për gurmani, kom thonë edhe në gastro, edhe gjithë i thomë atëm dhe mundoni sa ma pak me bu skenar, ose mos me bu heq. A besoni se unë me geni na nuk bujmë skenar heq. No, këtë rastisht, kjo është e jona. Bilem cintat e sekundit të këti emisioni, asë që nuk e diti se që shkom janisë mëne. Kështu që në zirë mirë. Gen, që shje, që bu nësët? Kur qa, kom ushtu kam. Mirë shumë. Edhe i marrën me hangër kam të këta podit. Oke, okay, bravo. Se këmë shumë kam. Bravo, shumë mirë, shumë tjetër. Super. Jo, atje, a u shtërën edhe ju kamat. Gjetë. Ko, na, është i ku sot dojmë po, përgatit diqka. Unë zakonisht të thëmë që njerëz që nuk i ushtrojnë kamt, nuk kanë trup. Do më thëmë temeli një shpis, kur është i mirë, temel, taman. Shpia kur s'ka të lashtë, dhe një trup, nësë si ka kamt e mira, është katë. Kështë që, atë shkojmë? Po, shkojmë, mas pari pëndojnë atë kam të oktapodit, i kom marrë pak më të vogla, se ka dhe më të mdhaja, edhe i kom, kom zi, pse tash shikusit e shojnë se kam të oktapodit nuk kanë kësë njyre, unë i kom zi zbashku me ujtë valjë edhe i bjen 200 ml ujtë valjë, 200 ml lëngë të cveklës, të panxarit kuqë, edhe kanë marrë një shije shumë të mirë, do më thonë, eventualisht i qëtë një lukë kryp, dhe më thonë, para se me hekë prej valjet që dënë me hekë, dhe më thonë, e kullon edhe e qëtë qështot. Eventualisht i vynë për me vlu, kjo, i vynë 6-7 minuta, jo ma shumë. Pas taj i qesim në furë, dhe më thonë, i qesim furë të dy, dhe më thonë, të dy pjesë të kamve, dhe më thonë, që i kom daune. Po që a këna desh, na mu mundu me bu pak ma bukur, ma artë, dhe ma interesant me bu kam të oktapodit. Jo mundu, dhe më thonë, mi bo dy patatet zime, patatet vogla, dhe më thonë që kemi cekë dhe në emisione tjera, eventualisht i vynë 10-12 minuta me ujtë valjë muzi, edhe i kena bizele gjelbërta, që jënë tërshi, këto dyat, zbashku me vaj u liri, edhe me disa melmesa, i bluim në blender. Edhe pastaj i qesim, i bojna mundohëm i bo si top, thasi diçka një farë, forme me enzirë në pjatën kryesore. Sikur që këra u mujtë. Po, besoj. Shkojnë. Djerët i qëtonë, une, du mi prej qëto që mos me mundu blinderin, mi prej gradualisht vogla që... Sa ma shumë i prejmë, qesh ma shumë e rujtë. Po. Rajtë. Edhe i qesim, qëtu brenda. Që shkallove sot? Mirë. Aje lovë në punë? Jo. Si gjithmonë në top form? Gjithë. Këm pas lijmë dhe të krejtë, asë një s'ka mungu. Ta sheki, se zonën këgja jeni të ngarkum. Një ditë kalovë anë ato, anë ku sa njerë. Ta shekim na që thëjmë na Bajram. Ne Bajram. Aman, na duhet me punu që tash o koha kur na e mbajmë fitnesën për këtë vitin, për dhe neve na apin motiv që më dalë verës pak ma bukur, më dohë ma mirë. I qesim eventualisht 15-20 ml për 2 patate të zime, edhe 40 gram bizele. Do më rrëma, edhe i qesim erza, qëfarë dush erza. Mënë po ta rozmarin dë blum, i qita pak rozmarin dë blum me rikon, po mund dhe një, mësme qitë, një lukë të vogël, më thonë, e qajit. Edhe tash mund e me shku me blender. Yes! Mos fëll. Pause. Më së shkrojnë shumë që të e mi hongër bashkë, së nuk kom një hongër konë. Go, yes. Besej që mi afton. Stash e shumë. Besej që mi afton. Dhe super. Tash, para se me qitë na në pjot, dhe më thonë po kena qef me qitë në fur, dhe më thonë oktapodin, edhe e marim që shtut, le pjotën kërësore që aty, e marim një tepsi të tama normal e kështut, edhe qesim oktapodin,
kujdes mrapa? Pa, kur gjo, hish. Në më nuk kena nevoj as krep, as kur gjo. E qesim në fur 200-220 grad Celsius, eventualisht për 5-6 minuta, se nuk kemi nevoj se shumë, se është i zim. Pa. Edhe këta, më dhënë tash fura dhe paka shumë letë punu, letë nëzhet, edhe këta mundemi gradualisht me shti, dhe më thonë me bo me nëj topf, me nëj dekor, këtu anash e tjera tjera, apo me ndoni lukë që fare do që kemi. Me bojë me lukë, mas mirë? Po, me apë një lukë që si mesatare. Right. Tutëm. E që shtut, edhe kjo apëshes, shiko si qysh o trash, dhe më thonë o bo të taman, tamon neve që na nevojitet për trashësin edhe dekorit edhe obo, më sprito që aty. Edhe une me ndaj me bo të dy pjesët, më thonë, edhe qështu. Edhe qështu. Ka disa forma që i nxjerrin edhe inxhinierat profesional në mënyrën e kësaj salqës që është shumë e shishme, edhe një nxjerrin, edhe na normal qëtu, dhe më thonë e lojna qështu, edhe e presim, këthejemi pas pak deri sa të piqen të amon kambët e oktapotit. Qa, qa. Ta shohim, a është kry fura? Yes! Po vjen e Amiran? Po. Okej, merrës që? Merrës që ta? Na në fitness menojmë që muj me prej këta dhe pa këta. Po dhusha, shalan zëtësia, të do mos kujtes një. Shumë herëm ka ndodh, oho, shumë herëm ka ndodh me kapë që ashtu, po mas nena një dy javë s'këna vodur. Qitë ma mos prito që aty, se duhet me drejtu, dhe më thonë, në... Po do në më mështi me kapë pa këto. Ja, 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 ma të zëtu. Qone kapë e kështu të ka dole. E bo mrena. Opa, ko ka kapë shumë. Edhe, qështu të ja pastrujmë qëto. Në pastrujmë. Edhe këshyrim, a mundet me nanajt, ta bon, o këta poti qësh na polipim. A ju tutë prikonve të këta potë kërë e koni vogël? E vërtejt po, edhe gjithë jenë tutë. Sa herë ka dalë? Edhe gjithë jenë tutë po. Nuk po mërenë, po mbi gjitha mundëm pak me mja prej, apo vesh mja... Ashtë vesh mja qelë pak anësh. Këta kështu është. Kështu... Edhe e kena dhe një pjesë, dhe më dhëmë besoj që edhe mordzukë nuk ka lidhe. Pësëj që në ndëgjon me nejtë. Okej, edhe e mërëm këtë, kema e vogën e ka qëllu. Okej, edhe kjo, pësëj që po në ndëgjon. Përshin ishë kusë të ndëruar se ka marrë në gjyrën pak ma të mbëllët prej skarës që është bu. Tash, shef bjen, mos prito, ma bjen një lukë që atje. Edhe t'i fshi që të durë pak është në qëtu, super. Që shtut. Tash këna pak është me dekor, gjithë mund mundohëm me mbaru. Është një farë krem i bardhë, në më thonë kuzhine, po nuk ka sheqer. Nuk ka i ndyrë, më falë. A pja që sështë. E për një lukë vogël? Po, banë. Right. Edhe e dekorojna, një lukë vëtëm i aqesim. Super. Edhe letëshojnë edhe shikusit. E nxerim një formë
si që është kanë qef kuzhinjerat specialist, me gjithë dhe na nuk jemi kuzhinjera specialist, na mundohë me qenë sa më... Shok ty ne jemë. Po, shok ty dhe po, me qenë sa më shumë më afër kuzhinës të njerëzve në familje, po mbi gjitha tash edhe na kanë bizotru ajo, si me thonë, kuzhina profesionale në gjitha kuzhinat e restoranet tona, po besëm që nuk po pritojnë edhe njerëz me përgadit edhe me bo ma interesant, me artë, me gjitha, do me thonë, me bo në shtëpinë e vetë. Pa shumit se si nona tona që kanë gjithë gjithë mund vetë në kuzhinë, po. Ose kur së kanë punu e kanë gjithë, në nësa për kanë hupë kohën, neve nga kanë tokë që kanë hupë kohën, pa ato nga kanë po. Kursy neve kohën që na me bo matë sjellëshëm dhe matë kulturu më nushim. Edhe, right. Do shta lypë pa ko, po mbi gjitha, unë po kom qef veç me bo ma mirë, edhe, e qështu. Okej. Okay. Që kjo më jaftoj. Ta shkë mujtë me përdore. Po, para se me përdore ata, unë e kësha preferu pa këz, i erza vëtëm anash. Qështu? Okej. Okay. Në këtë pjesën tjetër, që na kam betë zbrazëm, e qesim sirupin e frutave të malit, edhe qesim një sirup të bardhë, që farë të dush. Në tonë, unë e kom marë me sirup të kokosit. Kjo është vëtëm për dekor, mund në një edhe mësë mja qitish. Në po, unë e kom qitë, edhe du me qitë. Vëtëm, qështu. Tash, gradualisht kjo apshe shkon, se është vetë pjata që si soji, që që shkon të poshtë, të poshtë, e presim në pakës bishë një minutë dhe i sa ta merë vendin e vetë, që kjo është e mira që pjata mos mu po, mos mu lëvizë, më falë. Shtu dhe pakës, se e prejka me gishtë. Right. Ok, edhe e qesim sirupin në mesë. Shikues të ndëruar, unë me Genin na e kërtëm pjatën që e fillum për këtë emision. Besoj që nuk e kemi mbetë borgjë kur gjo. Bukur shihet, jenë me mundu me bo një pjatë shumë të mirë, me këmpë të këta podit, edhe me salqën tonë që punum, edhe kremin e bardhë, edhe për dekar e që të mësirë botë. Pa, shumë mirë kjo veç. Ato që e the që kjo gradualisht e merë formën e vetë. E merë formën e vetë, shpërndat, edhe shumë e mirë salca, dhe më thonë shkon me këtë sirup që është i ambil. Po mbi gjitha, për që ata e cita vishë një piesë, që për shambull donë, dhe më thonë, mos mi qitë sirup, e ki piesën tjetër që... Po, që mundit me ba. Po. Më shumë që kur ushtra një kom shumë, gja, edhe kom të këta po dhe të shkojnë. Maksimum, do më të shumë. Po, gjithë. Du, mi tash prapë me ushtru, mas i që hojmë. Ta na erët, kjo është mundësia jonë ma e mirë, për shumë nëse na kemë bo një trening të mirë, edhe me ongër të kështë që neqëm, mujmë ka erë me ndru, ose nëse njerës për para, shumë atë vjetër, ku e kam pa filmin o këta po dhe një në tutë, kjo jo. Na e kemë kuzhinë edhe na e sërvojmë këta. Jo, shihemi shpejtë. Shihemi, qa.